shfaqet për herë të parë publikisht Valbona Hoxha Mbesa Enver Hoxhës. Kurioziteti për të ka qenë shumë i madh që në vitet 90, kur Valbona Hoxha njihej si një nga vajzat më të bukura të Tiranës, gjithmonë në shoqërinë e SM-s Liliana Hoxhës, teksa ecte në blog, komentoi pafund dhe të rriqte vëmendje për bukurinë dhe fizikun elegant dhe të tonifikuar që e mbante në formë palestër, atëherë kur askush nuk e dinte se çfarë ishte. Por ajo i ka qëndruar prej vitesh larg vëmendjes mediatike dhe çdo platform komunikimi digital që do e bënte të dukshme për publikun e gjerë derisa së fundmi, kur nuk i ka rezistuar hapjes një profili në mediat sociale. Valbona sot është nën e dy fëmijëve, vajzë dhe një djalë, tashmë të rritur dhe jeton në Vjenë ku ushtron dhe profesionin e saj si mjeko psikoterapiste. Profili i saj në Instagram është modest dhe me në qendër shërbimet psikologjike që ofron. Foto e fundit që ka publikuar nuk zhgënjen dhe tregon një zonjë plot hire që kujton shumë fizikun e nënës së saj, Liliana Hoxhën.